Asta nu e îndemnătele ce curs. Asta e o temperatură politică, pe ce așa se ai tachim de protagonizat politikës qiptare, sa nuk temi dy lideret e politikës, ka nikur të fjallë janë konsumuar, janë stërlodhur, janë leadership, janë njësi, janë dyqi, fundin e metrën të tretin, unë janë për gjeja më të thjeshtë. Janë dy protagonistët që sot kanë në dorë fatë në Shqipërisë. Njeri në opozit, tjetër i në pushtet, gjithë më do të lësoj a i në qeshtë në pushtet. Por kemi edhe një kakofoni partisë. Spartak Gjela dhja tha që unë për gjithë të nuk kam kontestare ti për balë Sali Berishën, të cilën i muri një stereolap të djep Filip Qakulli dhe e përgjoj në zyrë, dhe më zëndaj tani këtë e ndryshën. Këshu është politika. E pa besh, herë herë pa skrupu. Për të të probleme në konftuar në studio, një deputetet cilën Partitë Demokratike e kase, duham duham ne, është pedagoge, është ka sakrifikuar 76 dita për 77. Kam në studio, Albion Ali. Sa ditë kini? 77. Stata është dita për shtatë ditë kërë bota, për shtatë ditë... është një numër shumë pozitiv, dhe sigurisht që edhe 7 maj, do me thënë, do ta tregoj dhe shumë. Ju do në ashtini qatë në ndërë 7 maj, ne kemi shpërën si ka ndërë i sotë së nesë? Deri tashi neve vazhdojmë jemi të vendosur për ta vazhduar qendresën pastaj. Kam ftuar në studio një prej organizatorëve të njëjtë partive të vogla, të tjera partive profesorë 581.000 vota, të cilat edhe pse janë dëgjuar para 2 vjetë cilë me të zdavolin 4 kërkesat e tyre, a i si njësër, sepse kështë plamë të bërë president, po mutin sirtar, këta me nduan se a i e le tonë dhe ditë sa e qove nga gjumi, kam stërë të sekretarë në partisë e lehanë të demokratikë e zotin e dorë të bazë, kështë e me në studio. Një falenderi për ftesën. Është kënaqësi që të kemi në studio, për shkak sepse unë kam dashur të të bashkosh me Sadën, nuk u bashkove se janë detyrat e tua. Do ta shpjegojmë se të tërë një pjesë probleme. Ne ta pse ka ndodhur këtë rast. Do më të shpjegoj atë. Po, do alë po më shpjegoj. Kur bëj fjalë ju lutem. Okej. Arvion, keni bërë një mbledhje maraton, keni bërë një mbledhje pardije me videokonferencë, keni vazhduar mbledhjen prapdije, është kur lëzim më shumë alat. Kanë vendosur të mos flasin për atë që kanë thënë në president për arsye sepse janë të gjitha letrat e hapura. Keni ndërtuar 77 ditë në çadër. Më bëni një bilanc të shkurtër. Së pari një herë unë doja, nëse më jepet rasti në televizionin tuaj të bëj një falënderim për gjithë qendrestarët e gjithë këtyre ditëve në çadër që nuk e kanë lënë asnjë minutë çadrën vetëm. Dhe që e kanë intensifikuar protestën edhe mesazhin e misionin që do të përsëri opozita dhe Partia Demokratike në përmjet çadrës, por edhe gjithë iniciativave të tjera që ajo ka bërë në këto ditë për të arritur në atë që është edhe vetëm synimi përfundimtar që zgjedhjet në Shqipëri të jenë me standarde, qytetarëve shqiptarë të ofrohet një mundësi liria për të vendosur dhe për të zgjedhur pa qenë të presionuar, pa qenë të kërcënuar, pa qenë të frikësuar kur shkojnë dhe pa u rrethuar rreth rrotull me trafikantë, me drogmen dhe me nuk e di çfarë epitete të tjera mund të vendos. Kandidatë të mundshëm, në thonjë, një pjesë e tyre për të marrë atyre me hire me pahirë votën. Shqyqë është me besoj misioni më i drejt për një vënd, sepse gjithçka fillon nga vota dhe gjithçka fillon nga diria për të sjedhur. Me që jemi në këtë argument, kemi provuar një fenomen i cili mua më ka dhënë. E kam provuar në studio, kam pas për 19 vjeçare kandidat për deputet sigurt në listë për të marrë, sepse janë dytë nga Lesëria, apo dhe të tjerë nga vëzhdo tjera. Kemi resurse që të mos i kapi ligjit dhe kemi rezim, por janë 50 vjeqë, 60 vjeqë, 70 vjeqë, se i parlament pak të mos do të ishte një katastrofë. Unë ju falenderoj se kemi kap një nga probleme që unë ka kohë që artikulojnë, edhe zgjedhjet e 2013-ës, dhe që vajta një aventurë e disa forcave politike, të cilët u reken për të gjendur protagonistë dhe për të thitur pjesën e rinisë shqiptare, duke në fakt ishte një prapavi e sipërmarrjes shqiptare, që u investuan me antërinjve duke menduar që këta janë njerëz të pakapur, por në fakt janë ende plastelin, janë shumë të rinj dhe nuk kanë një profilin e tyre. Nuk kanë formuar një profilin e tyre. Pandi 2 vjet më parë kanë mbytur me shumë shqetësim dhe kanë thënë edhe forcën politike e cila
me mburi artikulon të kemi mbi 80% në kështinë në bashkak të Tiranës nga 18 deri 20 vjeç, mure quajta jom mirë, por shqetsimi madhë, sepse një 18 vjeçar nuk ka çfarë afron këshilla për një bashkiak 32-35 vjeçar, aq më tepër për problemet e Tiranës, tashmë është kthyer një metropol dhe ka shumë gjëra që lëngojnë, nën gjëra që duken në sipërfaqe. Në kushtet të tilla, këto janë që lidhen me një pjesë të parathënies tuaj që sapo thatë që disa politikanë që ju përmendët me emra dhe japin një konotacion shumë të keq politikës. Në fakt, politika është një art i të mundshmes për të zbutur diçka, për të rregulluar disa elemente, aq më tepër të qenieve njerëzore që kanë arsye dhe hyn me dëshirën mirë për të zgjidhur gjërat. Pse na pëlqen ajo me linja që të veshit të bluza? Pse na pëlqen që Rusia të bëjë konvent fasadë, që ne dimë se ç'është? Do të pse na pëlqen që ne vetë fare dimë të bëjë zgjidhje për këtë parti? Pse na pëlqen që do të studira, studira, studira që ndodhin? Pse na pëlqen që Edi Rama shtyn kongresin e tij dhe thotë 9 ditë për të zgjidhur kryetar, për të verifikuar që as kryetar apo jo dhe nuk shtyn zgjedhjen zakonisht. Çfarë do? Fjala na pëlqen, ju thoni pse i pëlqen një pjesë të qytetarëve shqiptar? Un nuk jam mesia që zgjidh problemet, por së paku kam kurajon të artikuloj problemet që nuk më duken mirë, për shkak të përvojës që kam, eksperiencës që kemi grumulluar, aq më tepër edhe në fushat e tjera të jetës dhe tashmë edhe në fushën politike. Janë disa faktor kryesor të politikës, të cilët nga fillimet e viteve 90 kanë kapur ose uzurpuar diçka, për të cilës ata mendojnë ata janë tashmë lider të gjithë jetëve të shqiptarëve dhe ata i kanalizojnë se cilët drejtime duhet të ushqen me disa persona që ju thoni bën protagonistë e pasere, duke kryer madje edhe në lidhje shumë publik, shumë mediatik, duke investuar shumë rrymat të tjera, me atë që thatë ju pak më parë të bizneseve të ndryshme, dhe kjo është një dramë që ende po jetojmë dhe vuajtja do të jetë akoma më gjatë në jetën e shqiptarëve, dhe pas janë disa kokra të tjerë. Mund të themi 5, 6, 7, ju përmendët disa prej liderëve të cilët kanë sjell këtë gjendje në Shqipëri. Le të shtojmë edhe disa të tjerë që janë mbështetësit e tyre, por nuk duken janë mbas kuintave. Kjo është një dhimbje. Ndaj kemi thënë, ju e artikuluat që 2 vjet më parë ne kemi kërkuar disa gjëra që do të zbusnin këtë situatë që është sot, madje nuk do të vinim në këtë gjendje sot. Dhe për të qenë shumë i drejtë për drejtë dhe sinqert, duke falendëruar edhe deputetët që kanë përballë, kam qenë një nga ata, lidhët të partive të vogla, duke bashkëpunuar, jemi drejtuar edhe kryetarit të sotëm të Partisë Demokratike, për mes shkresave, duke i quar kërkesa, rekomandime, për të aftuar në bisedime, për të ndarë opinionet, sikur i para prim kësaj situate që do vinte një gjendje e tillë, realisht, madje, për të mos u fshehur pas deklaratave që bëjnë, sepse dhe zoti Bego më paraqitoi, në thënien se tha që nuk jeni bërë pjesë e sadrës, unë për ditë kam takuar nga drejtuesit tuaj, për ditë takoj me drejtuesit, kolegët e mi të politikës që kam bashkëpunuar mbi 2 vjet me ta, për ditë mbase ndaj mendime dhe opinione me ata, se si mund të ishte rruga më efektshme për të realizuar diçka nga këto gjëra, për të mos e çuar zgjidhjen e problemit në momentin e fundit. Nëse më qartë, jeni dakord apo jeni dakord me çadrën? Ta ju lutem, çadra është një emërtim. Unë nuk kapem pas me procesin që kanë marrë ashtu. E shikoni atë, unë merrem me fenomenin. Nëse do të merrem me individ, do ta zbesim shumë stekën. Ju lutem, unë e ushtroj qartë. Ne jemi marrë me fenomenin për të cilin kemi artikuluar në 2 vjet. Po flas. Ju zura jo për ta, ashtu kryetarin tuaj dhe kryetarin e majorancës, kryeministrin, kryetarin e PS-së të kuvendit që ishte sot presidenti i zgjedhur, kam takuar ata drejt për drejt dhe kam bërë ballafaqime rreth problemeve që mendonim se kush mund të ishte arsyeja që çonte në zgjidhjen e tyre. Një mur i heshtjes ishte një tmerr dhe ata shqiptar që e provojnë të vinë në ato institucione dhe kur shikojnë për te besimin dhe diçka që i kanë dhënë atyre, ka një heshtje. Ju lutem, unë këtë informacion nuk e ndaj vetëm ju, por me gjithë publikun dhe mbështetjen e anëtarëve e Partisë Demokratike. Ju lutem, sondazhet janë njerëzit edhe ata që janë në çadër. Ju lutem, njerëzit që janë atje një pjesë e mirë subjekteve politike të tjera që tashmë janë pjesë e kauzës, pjesa e kauzës janë të tërë shqiptarët për zgjidhje të lira të ndeshme. Por unë nuk kam kontestuar, kam afruar mundësinë se si mund të shkojë tek realizimi zgjidhjeve të lira dhe me standarde.
për te i të cilave? Se fati në përbalur me heshtjen, dhe mendoj që opozita të pak në të 70 dit, betëm heshtjen nuk kanë pasur. Në lutem, nuk bëhet fjalë për 70 dit. Unë i thash ka dyjet e sa që erdhën, sepse opozita është pjesë e Komisionit të Reformës Zgjedhore, që është bërë në dhjetor të 2015-ës, dhe një vit të tërë kaloi 2016-a. Ma dje, unë ka... Nuk kam biseduar edhe me kolegët tuaj të cilët janë në Tiranë, se ata ndjori reformën drejtësie, këta u ikën nga reforma zgjedhore. Duke pasur dyuar që reforma zgjedhore absolutisht vazhdon të jetë në qendrën e politikës. Angjër të pjesë një pedagoge, një politikane. Jo, vetëm diçka sepse na ikën domethënë pastaj mund të bëni pyetjen tuaj. Sepse u thashë që bëj një parantezë sa i përket rinjve dhe sigurisht që kërkohet një lloj formimi dhe nuk keni frikë juve nga një njeri tjetër. Ja, po se si kam nuk e kam seriozuar akoma. Është kryetari i lirisë. Është ndarë këtu. Nuk e kam seriozuar akoma. Është student në vit të farmacisë. Nuk më vao. Ja, ta seroj prandaj. Unë personalisht nuk më pëlqen që të bëhen diferenca mbipas moshën. Jo. Kjo, jo vetëm sa i përket pjesës rinore, pra të rinjëve, po dhe përsa i përket edhe moshës së mesme, edhe një farë moshe tjetër me një pjekuritë më të madhe, sepse unë gjykoj që gjithse cili paraqet vlera dhe normalisht konkuron me vlera. Sigurisht që nëse jemi 18 vjeçar, nuk e ke formimin, sepse nuk e ke arritur akoma them atë pjesën e arsimimit, le të themi që të mundesh të kuptosh pastaj edhe aspekte. Ja, po ta bëj pyetjen kështu. E gjemi që bëri bashkë është e Qemuri, që kryetari Forumit Drejnor, dhe gjitha të drejtuesit, kryesisht duhet të jenë të diplomuar. Ti e quan gjë të mira, po të keqe. Absolutisht është gjë e mirë, do më thonë, sepse... Atere, një vim të asaj që thajë. Nëse nuk i arsimuar, nuk është... 13 vjeçar në këshim bashkë të Tiranës, e prisin, apo ndërgjë këshim bashkë të Tiranës? 18 vjeçar. Të paqe, 13 vjeçar. 18 vjeçar, mendoj që është të pak. Të përsoj të kërkoj në djesë, deputete, vetëm një gjë do të them. Por, do të thënë... 13 vjeçar me partimë. Ju lutem, unë në profesion jam inxhinier, për te u salam. Ka ndodhur një student e inxhinierisë, është bërë deputete në vitët dytë. Dhe e kam thënë, mos ndoshta pozicioni i deputetit është honorifik apo i studentit është honorifik? Jo, personalisht mendoj. Ju do të marroj, ju lutem. Nëse do të ishte, jo, pse keni personalisht thash, nëse do të ishte në shkencat sociale, shkencat. Jo, ku do të ishte? Jo, ta ndaj, ju lutem, sepse unë jam në profesion inxhinier dhe që të dalësh inxhinier me diplomë, duhet të ndihesh me projekte. Duhet të ushtrohesh projekte, të zgjidhësh detyra dhe projekte, nuk të mjafton koha fizike. Atëherë do ndodh që pozicioni i deputetit është honorifik apo studentit. Për shkak të asaj që e njoh mirë, studenti i inxhinierisë së ndërtimit nuk mund të jetë honorifik. Atëherë mbetet që të themi që pozicioni i deputetit pas kërkave shtigje të tilla, që ashtu pa paragjykuar moshën dhe aftësitë së cilit, sepse në një moment mendimi tim mund të jetë shumë racional që ndihmon moshat tona që të kapërcejmë ndonjë paragjykim, por kusesi përvoja, eksperienca, në një ligjë vënës, aqë më tepër dhe në institucionet të tjera që do t'i bëjdo, unë kam rezervat e mia, se në fëmijët e mi që përshkojnë 30 vjeç, unë i hap rrugën atyre duke i këshilluar dhe ata duke më pyetur her pas here për probleme. Më fal se nuk kam. Faktikisht shumë nuk kuptoj, edhe jam në dakordsi me ju, sepse mendoj që dhe ato isha duke thënë se më ndërpyet që të paktë një arsimim i plot duhet në momenti që ti zgjidhesh të jesh një person i mandatuar, sepse ke të bësh me ligje dhe unë e kam ndeshur aty me njerëz të cilët shpeshherë ne kemi artikuluar që nuk dihet nëse i kanë apo nuk i kanë diploma, se si ata kuptojnë hera herës, domethënë dhe temi ato ligje në të cilat ne e kalojmë në kuvend. Kështu që këtu ndajmë dakordsi, por një herë si dua të them që ke kjo pjesë unë jam shumë e qetë sepse të paktën Partia Demokratike nuk ka ndodhur që të kemi 18 vjeçar dhe kjo është më së standardi të caktuar. Është një standard. Sigurisht që nëse keni dëgjuar me vëmendje artikulimet e kryetarit, ka thënë që gjithë secili sipas kontributit. Nuk bëhet fjalë vetëm për kontributin politik, por edhe për kontributin e vet. Keni bërë një mbledhje maraton partia. Me video konferenca me këto. Kemi zëra kundër dhe zëra pro. Eduard Selami, Marina Bregu, bëm mbledhje me në bazë atë ku ishim një pjesë të tyre, nuk është pun tjetër kjo. Është një shëndetës me gjendja e grupit parlamentarit të Partisë Demokratike? Diskutimet janë gjithmonë të shëndetshme, pra e shkose ato ndodhin brenda grupit. Pra,
ti ke një qasje të ndryshme dhe është gjë më normale. Unë nuk jam absolutisht kundra kësaj, dhe pse shpesho jam interpretuar sikur nuk më pëlqejnë ose nuk i pranoj këndvështrimet e ndryshme qoftë edhe të kundërta. Por ama nëse në ato nuk konsumohen aty ku ne jemi pjesë, pra në grupin parlamentar, por vinë nëpërmjet deklaratave më shumë mediatike që duket sikur qëllimin e kanë tek bumi mediatik më saktë sa tek zgjidhja realisht e problemit edhe e çështjes. Unë me këtë nuk jam shumë dakord, nuk bie shumë dakord. Gjithë respekt për zonjën Topalli. Mendoj që është jo, do të vinë, më thot dikush zoti. Ka vetëm dy rrugë, thuaj zotit Eduard Abazi. Në qadrë ose me ramë, ndryshe mbetet jashtësi, se këta nuk kanë në hapësirë. Ju lutem. Në qëfë se do dhe alinë të ambarojnë dhe mutetje, që ta temë, se që është shumë në mbjesi kjo. Jo, do në të prekë. Dështë të gëzoj respekt për zonjën Topalli, sepse në gjykimin tim këshillat janë këshillat ose paktën sugjerimet dhe mendimet qoftë edhe qëndrimit e këndvështrimi është i tillë që unë besoj është në të mirën e PD-s, pavarësisht se ne nuk do të ndajmë këndvështrime të ndryshme, dikush thotë të hyjmë në zgjedhje, personalisht mendoj që duhet vazhdoj qëndresa, por vazhdoj të besoj që zonja Topalli është një vlerë dhe kontribut për partinë demokratike, sepse jam interpretuar si kur kam kundërshtim për zonja Topalli. Unë kam për zonja Topalli. Pra të se përse një i pretendoj që t'ishte më shumë se sa ishte bërda vetë saj, nuk realizua dhe ajo në shumë pozicion. Të njëjtën gjë bëjnë edhe shumë deputet tjerë. Edi Rama në çdo mbledhje, edhe para ambasadorëve, edhe para tyre ka thënë që kryetari i Partisë Demokratike është Eduard Selami. Edhe ata shikoni do ndodhë shumë shpejt. Ka thënë që presidenti i Lëvizjes do të jetë Eduard Selami, do të shikoni shumë shpejt. Këto nuk janë gjëra vogla që do të kalojnë. Ashtu si nuk është ajo i zonjës Topalli. Ke koment për këtë? Edhe njerë, unë mbështes në sensin që gjithse cili vjen edhe në politik me diversitetin e vetë, edhe me unicitetin e vetë, në sensin që është i lirë që të shprehi mendimin, por gjykoj që në qëndrimin e grupë, të të mbarun, se si nuk mirë në me mbarun, gjykoj që vendimet merën në grupë, dhe është mirë që të shëndrojnë vendimit të grupit, pavarësisht diferencave që mund kemi gjithës cili në opinion ose në një zive tjetër të mundshme. Në fund e vendimari është në grupë. Duhet të fajsej shumicën. Duke qeni vëmëndshëm për rëgjësimin që bënë juve, do thotë nëse gjera do të shojmë barë dhe zi. O me mua, o kundër meje, o me atë, o kundër dhe saj. Në thonë, unë nuk ndajtë të njëtin opinion me të rishikusin që bërë dhe pyrëtjen. Ju tu keni një kolorit në gjyresh, që jepni edhe jetë. Mozaikë është në domatosh. Unë kam qëndrimin dhe shumë të përgjeshëm të aliancës demokratike. Nëse ata do të vënë re ose kanë vënë re, aliancës demokratike dhe lider ose drejtuesit e saj, në nivele të ndryshme, janë bërë pjesë e grupimeve të inskenimeve të tjere, ose dhe janë bërë servila në xhepat e dikujt, atëre unë, duke i falendëruar për pyetjen që bëri telefonisti, i jap garanci. Së paku deri sot qëndrimi i Aliancës Demokratike është shumë koherent me vendimet që ka marrë, jemi shumë të përgjeshëm dhe madje kemi artikuluar edhe pak sa me rezerva problemet që mund t'i bënin mirë Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe jo që të sillnin ose ngërçë her pas here që krijohen nga klasa politike shqiptare. Dhe për të qenë pjesë me diskutimin që bëre me zyshën dhe me deputetën, asaj takon natyrisht do të flas për Blezin Eri sepse në ata komunikon me energji, me rrjet natyrisht. Për problemet e brendshme të thotë, jo çdo debat brenda shëndosh, por çdo debat është një terapi që në fund të dalë një organizëm më i shëndosh nga çka qenë më parë. Absolutisht. Do të thotë, do të ndodhi edhe kjo lidhet me edhe kjo lidhet me problemet bardhëzi. Nëse një artikulimi një lideri ose një personi publik brenda grupit del jashtë kontekstit pasaj që duhet të trajtohet në grup,
Ato janë probleme, pra nuk janë sëndosin e rase të tila, ajo për kundrazi, janë virusi që i vinë organizmit, që i duhet një punë më madhe për të shëruar veten. Në kushtet të tila, do të thoshe që të gjithë kanë të bretën të artikulojnë, por për shkak të eksperiencave që kanë, për shkak të përgjegjësive që kanë, jo me kolegët e tyre dhe me subjektin politik, por tashmë me qytetarët, me mbështetësit dhe votuesit e tyre, duhet të kemi më të përgjegjshëm, sepse një artikulim në një kohë dhe pa përgjegjësi, do thotë që çdon shumë elemente të tjerë, sepse në një urë, qoftë edhe një këmbë të çdoj të psoj ulje, ura bëhet e pakalueshme. Do të bëj një pyetje këtu edhe, se kam edhe një pyetje nga televizionistët, ta më pakon. Do të bëj një pyetje këtu. U tashuam ministra e dialogu me Ilirmetën që e mbajtën këtë popull në mitestonë si kur me distyre kishtë një luftë madhe, si kur kishtë një përplasje për një të ndekje, dhe u larguar nga reforma zjedhore, juve dhe gjithë tjere dhe partijë demokratike, dhe u marrën me një reformë të cikë që sotë është një. Unë e kam deklaruar edhe studi këtu dhe kam thënë, do të krijojnë alibi her pasere, do të krijojnë ngërçje të quajtura ose shere mes njëri tjetrit për të tërhequr vëmendjen e qytetarëve shqiptar dhe për të thënë inshallah të kalojmë këtë situatë. Si mund ta kalojmë këtë situatë në mënyrë sa më të lehtë? Pra, nuk janë vetëm ata të dy. Sepse tashun nuk kam thënë që së paku 5-6 aktorë të politikës shqiptare nga vitet 90 janë përgjegjës për çka ka ndodhur në Shqipëri dhe sa herë ka rrokopuja të tilla politike fal për shprehje, që nuk kanë dorë që të dalim nga një qerful i till, që her pas here ngjecemi dhe mbytemi duke me edhe me frymën tonë, këta janë shqetësime për të cilët përgjegjësi mbajnë ata aktorë të politikës, të cilët kanë pas në dorë fatet e shqiptarëve, madje kanë administruar gjithçka dhe her pas here me besimin e plot të tyre, qoftë kur ka qenë lideri Sali Berisha që ka marrë një mbështetje popullore, qoftë edhe para 3 vjetësh Edi Rama që mori një mbështetje kaq të madhe. Jeni shumë teknik sot. Duhet më shumë vendime dhe veprim. Aksionet, unë i falenderoj natyrisht ata, sepse jam nga ata, do ta thosha, iniciativa e PD-s dhe e mbështetës së të tërë deri tek artikulimi që ju thoni çadër, do të thosha që nëse do të shoqërohej paraprakisht me disa masa të tjera, që do të vinin deri tek radikalizimi, se në fund të fundit çdo protestë është tërheqje vëmendjes për atë që duhet të bëhet pjesë e zgjidhjes së problemit, si në rastin tonë qeveria. Absolutisht, ju lutem, pran, vajte të se mobilizuar e ka bërë Shqipërinë në qëtër në mëndë, si kësa e gjëston, jemi në një tavolin zhidhjes, po se zhidhjë Rama Deri ka afa dhe i në pashtese, më thërë mua, të të lutë e tyja profesorit të marë se ka dhajë. Edhe një Me kënaqësi më të madhe, me kënaqësi më të madhe, unë mbase mund të udhtojmë në të njëjtën makinë, unë do të takoj mbështetësit e Aleancës Demokratike, duke i sqaruar se kush janë rrugët më të mira për të dalë nga kjo gjendje që Shqipëria po lëngon për 27 vjet, që do shkojë 31 vjet, që do shkojë 31 vjet, pra të ndajmë mbështetësit tanë opinione se kush është rruga më e efektshme dhe të mos bëhemi pjesë e plagjaturave. Të interesat e prasme. Po të flasë të amë? Po së pari, sepse tu flitet pak në mënyrë të përgjithshme që janë 4-5 aktorë dhe thua dhe fajsohen që kanë si njëra zi në mënyrë barabartë, sikur e kuptova unë, pra janë njësoj të barabartë fajtorë për para asaj që kemi në këto 27 vite. Në fakt, nuk mendoj që politika e shqiptare nuk është konstruktiviste sot, do me thënë, pra nëse e krasën në të shkuarën. Dhe nuk mendoj që të ashtu që gjithë ta aktorë kanë të njëti një investim. Disa për këtura aktorëve mendoj që e kanë pasur investimin më të madhë, qoftë dhe përsa e përket politik bërjes, po qoftë dhe asaj që i kanë falur vëndit. Në qoftë se më përmëndët liderin historik të demokratë dhe zotin Sali Berisha, sigurisht që ndaj respekt maksimal për shkak të gjithë zhvillimeve që i ka dhënë vendi dhe sot është më selektivisht e verifikueshme kontrasti i madh zhvillimor që ka pasur vendi në momentin që kur është qeverisur faktikisht nga zoti Berisha dhe në momentin që kur është qeverisur nga të majtët. Dhe nuk është shumë e drejtë fakt sepse shpesh i fluturohet dhe duhet kemi 27 vjet. Në fakt nuk kemi 27 vjet. Vetëm një vogël rrit me çishë në lidhje me për ta dëgjuar vetë. Po ta shikosh në bëjmë konvert aty luksoze, në të cilat po të bësh faturën në Kosovë, është më rëndësishme. Nësa po këta që bëjnë konventa, ishin një të rrugë. Nuk janë vetëm konventa, janë edhe fushatë, që si kujtojnë fushatë në 2015, si kujtojnë që kishë që parasta gjithë një. E mëna dinako kishtë 2 km autostradë të sponsuar, të tenderuar, të gjithë, për rrirje në tunelin e Elbasanit nuk e bëri. Përse të mos ndodhi kjo, të lidhë një gjurë me vogël se sa të bëhet një konvent që nuk ishte për askush.
Atëherë mendoj se kjo pyetje nuk përket mua, sepse neve jemi në opozitë pikërisht neve këtë kemi denoncuar dhe vazhdojmë të denoncojmë hera herës që abuzohet në forma nga më ekstreme. Gjatë gjithë kohës, pra në këto 4 vite qeverisje, përgjegjësi qoftë për sa i përket PS-s, qoftë për sa i përket PS-së dhe administratorëve që ata, se administratorë janë parave më shumë se sa janë, le të themi pushtetarët që cilët buan zgjidhin diçka në Shqipëri. Kjo ka ndodhur që janë harxuar para pa fund, janë grabitur shqiptare nga buxheti i shtetit para pa fund, mirë po të mira nuk po shohen. Është për të ardhur mendim juve deputete me kënaqësi vërtet ashtu është, por ka ndodhur një gjë. Janë ndjerë i fyer në një takim që bëi në një nga sallat e hotelit kryesor. Që një eurodeputet, duke qenë prezent ambasadorët kryesorë të kancelarive në Shqipëri, të trojkës e tjerë, deputetët tanë, deklaron në vijim të asaj që thatë juve, kemi 25-27, apo ka që vite. Tha, Shqipëria sot është vënd demokratik, më demokratik se sa në vitin 1955-1999. Unë jam djerë i fyrë nga dy gjera, e para që nuk i njëte Shqipërinë, e dyta në përdorët e si popujtë botës të tretë, dhe treta, Shqiptarët asni nuk reagoi nga përfajsusit tanë për të thënë diçka. I kam bërë pyetjen dhe i thash, së paku mos na fyeni, se një pjesë në sallë këtu janë brezi që janë 20 vjeçarë, që kanë lindur në 99-ën, dhe ju e krahasoni me 99-ën të sotme, nuk shkon. Dhe e dyta, do të thosh edhe bashkë të ndaj... 99-ën është gjithmonë një 99-ën. Ju lutem të ndajmë bisedën, ju lutem. Nuk paragjykoj që atje ka Berisha, që ka Rama, Nana, po për mua nuk ka rëndësi, jam shumë i shmiruar. Ja do ta them se ju edhe juve munduat me shumë delikatesë dhe bëhet atë që u takon të bëni. Dhe u çuai për të dhënë përgjigje dhe u ndi i fyer edhe ai, sepse vinte pa përgatitur. Ne duhet krahasojmë demokracinë sot me Shqipërinë atë që duhet të ishte, jo atë që ishte para 22, 25, 27 vite. Se ne pretendojmë unë, së paku ju, zoti Bedo e të tjerët, që niveli intelektual nuk na mungon. Niveli që të rohkim të përparuar nuk na mungon. Atëherë kush ta ka penguar? Ata lider. Dhe për të mos e zgjatur përgjigjen, në vitin 2013 kam qenë pjesë e koalicionit në Sali Berishën, me liderin historik që ju e thamë, të mbaj për respekt, dhe kam deklaruar... Dhe ka kanë edhe veta një zonë, për e ishtë aset politikë... Ju lutëm dhe kam thënë, pas 8 vjetës Partisë Demokratike nuk i nevojitin të bënte mitingje malështore të pagueshin me 100 mijë euro, ashtu dhe PS-s nuk i takonte që të bënte aktivitet dhe kaq të mëdha me shpenzimet ashtu si thaj, sepse qeveria, ajo që majoranca ka gjithmonë mundësinë që të tregoj me vepra se çfarë bën, kurse opozita është në rol të oponentit që në momentin që i vjen rradha e zgjedhjeve të ndaj me teleshik me mbështetjet e vet se kush është mundësia dhe risia që sjell ajo. Të rrekimi ne e bëri ai më mirë dhe e tjetri e bëri më keq se ai, kjo është një vojë për shqiptarët. Ne po them që por mua 25 vjet janë shumë. 31 që do të shkojnë me këtë raund zëror janë akoma më shumë dhe është një fatkeqësi për brezat që lëmë nga mrapa dhe është përgjegjësia ime personalisht, familjarëve të mi, e liderit e drejtuesve të tjerë, natyrisht, duke kërkuar ndjesën e paraaliancistëve, të cilët duhet të më mirë kuptojnë, unë ka së paku nga koha që e kam marrë në krye aliancës, kam të njëjtin qëndrim për të kërkuar ato element që do të na ndihmojnë të tërë ne shqiptarët aq më tepër edhe aliancistët. Atëherë, nëse juve u kthyet pas në kohë dhe komentuat me azhurancën e 2013-s, mendoj që mazhuranca asaj kohe ka treguar me vepra. Pra, mos bëni mitingje, jo, nuk jemi shkuar, ajo foli me vepra. Për post fushatës dhe mitingjeve, e ka treguar dhe me vepra. Diferenca është, sepse sigurisht unë jam këtu për treguar diferencën. Sepse jam pjesë e Partisë Demokratike, jam politikane dhe sigurisht në fund-fundit politikbërja e pranon që ne të tregojmë se kush janë arritjet tona dhe dështimet, pse jo, dhe kundërshtarit bëjt një të njëgjë, dhe me thënë, kjo është një garë, që nuk shikojnë një këtë shka jo korekte në këtë pjesë. Ajo që përndodhi në 2015, sepse ju referuat mitingjeve të 2013, po haruat mitingjeve të 2015, ishte që, jo vetëm që në një dy vjeçarë ndodhi dhe temi çdo gjë e keq e mundshme, nga arrestimet e qytetarëve në forma nga më makabre, duke i kapur policët rrugëve për çështje, le të themi, plus së dhuna nga policia nuk është asnjëherë justifikueshme, asnjë lloj arritje dhe patëm ato shpenzime elektorale që patëm, dhe sepse isha duke ju praktikuar në atë moment, e pikërisht këtë gjë, vetëm në Elbasan në një takim mbush gjithë sheshi para stadiumit i shtruar me tapet të kush, pra me ekrane, maramon se edhe me shifrat e tjera, do më thonë përsa i përket të
investimeve tjera të fushatës, që për syrin e një shqiptari, për syrin e një qytetari shqiptar, është një luks ju e tepruar, për super e tepruar. Sidomos në gjendjen ekonomike në të cilën kemi qenë dhe pjesëmërisht ka rënë duke rënë edhe në rrugë. Pra, kur të citohem, ose le të kur të referohem, është një që të referohem me korrektësi, në secilën periudhë, domethënë se çfarë zhvillimi na solli Rama 2015-ën? Çfarë ishte për ato dy vite? Foli edhe Ramave, pra jo, foli vetëm për këtë pjesë. Pra, mendoj që duhet jemi korrekt te kjo pjesë. Juve me 77 ditë fillua që ti jam në sytë të popullit, vetë as jo. Po zgjuar, nuk janë zgjuar tani sa kohë. Dan unë kam thënë. Tani ju. Se mund që nuk janë zgjuar. Tani ju që nuk janë zgjuar. Se ne kemi bërë. Po ja, ju me 77 ditë ju i hapët sytë. Se nuk janë hapët sytë, kishin dhënë sytë lesh. Ne vetëm jemi. Duar fjalën që të zëlesh sytë, unë bëj këtë. Nëse nuk ka rënë negocera sot e nesër, nga të shtatë në Kavaj, do të ketë një protestë masive. Absolutisht do të ketë një protestë masive. Kjo protestë është absolutisht e nëftuar. Telefon. Gjithë njështë të duham dhe në Kavaj. Absolutisht, dhe ju them me bindje që njerëzit e kanë pritur rezistencën tonë. Janë ata më shumë që na edhe na nxisin dhe të themi që ne edhe ta çojmë deri në fund këtë kaos. Edhe kauza jo nuk është të gjejmë marrëveshje këtu e aty, por kauza jo është ajo e të fituarit asaj që e kemi nisur që fillimisht që është të mundësojmë shqiptarëve zyret lira. Edhe sigurisht që neve do të shkojmë në Kavaj, dhe qendresa do të jetë, do të vazhdojnë në Kavaj dhe do të tregojmë këtë gjë. Vetëm se ka një diferencë për mënyrën se si do shkojmë në Kavaj, diferenca është në shkëm Kavajt protestojnë. Ne kemi ditë që protestojnë. Ajo që është realisht diferenca është fakti që në të gjitha këto ditë nuk ka pasur asë dhe një moment të vetëm incidente abuzive. Në incidente pasë, bombat nga sot sepse dhe atë ajo që unë duat të them është që janë shonë atë ujtë aty që të ishte përkese plumbi. Ajo që unë duat të them është që opozita është të treguar shumë e kujdeshme. Ajo që gjithë njëtët për të mështë vërëmjës. Që të japi shumë qartë mesajin, që mesajin nuk është për të le temën gjitur dhunë dhe destabilitet në vënd, që është edhe një nga argumentet, ose themi hipotezat që ngrinë Zoti Rama, por është e kundërta, të ofrojmë realisht qytetarëve shqiptar atë që meritojnë. Dhe në Kavaj do të shkojmë aty dhe do të protestojmë si qytetarë. Jo si uligan. Zoti Malo bëri një pyetje shumë e vënda jo. A ka negociata sot? A do ketë dhe ku do shkohet? A ku do shkohet? Ju e ligjën se. Ju lutem, ju keni një, mos them një vot, keni edhe një ide, një logjik për të arsyetuar gjë. Do të thotë, do të thotë se vetëm ndaj u thash, ju ndaj nga një pjesë e kolegëve tuaj, të cilët janë thjesht plotësues, mos them fjalën tjetër. Do të kam respekt për gjithë kolegët. Për të respekt, ju lutem, ai është ligjmën, ai është profesori im. Dhe unë, ju ndajnë asë respekt, unë nuk e kam atë respekt. Sepse përsa kohë atje vjen një njeri pa merituar në atë vend që ka që të bëjë ligje dhe gjëra të tilla, për të hapen e fëmijëve të mi dhe gjërat e mia, unë nuk ndihem mirë dhe ndaj janë dhe protestat. Do të thosha disa gjëra. Kush janë rrisit që na sillin në zinën e problemit? Ndodhi që u bë para sa kohë një census i cili në një pjesë pranohej nga tjetra nuk pranohej dhe ende i referohemi kur duam dhe ende në zvarr kur duam. Ju lutem, të fundit u bë në 2011-ën. Ndodhi që para 2 vjetësh u bë një miratim i reformës drejtësisë para 3 vjet, ja sa më falni, i reformës administrative që nuk u pranua nga gjysmë, por në fakt po zbatohet ajo realisht. Ndodhim që ka marrë shumë nisma për integrimin në Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që një pjesë i do, tjetra i pengo, ose për problemet janë të ndryshme, pra ne po them që. Si një pjesë i do, një pjesë i pengo. Pra ka ndodhur në vitin 2011-2012 kur PD-ja ishte në pushtet, donte për të miratoreshin disa ligje për të cilave që i hapi rruga për integrimin, me qarkun e thirrjes dhe të tjera, pala tjetri i pengonte. Filluan u ndrunur rolet. Tashi tjetra afron mundësinë dhe po na hapen, po na afrohen dyert, ne krijojmë probleme të tjera për shkak të problemeve të brusme. Të puna hapen dyert. Ju lutem pa përgjegjësi së klasës politike dhe të disa liderëve kryesorë, nuk e kam për ju personalisht. E di që ndaj mendimin. Ja edhe sot që bëri pyetje zoti Bejro. Nesër, pas nesër është protesta. Unë ju them me shumë sinqeritet, nëse ka një përvijësim të procedurës së gjërave dhe duket se kush është finalja,
jam plotësisht dakord, të sakrifikojmë, të syojmë edhe ca xhama, të prishim edhe disa rrugë, por e dim që pasi kemi prishur të rrugën e keqe, do asfaltohet dhe rrugë e përbashkët për të bërë diçka të mirë nesër. Kush e ri vaj, ju lutem, kush e ka përcaktuar, kush e ka përcaktuar qartë? Ne jemi vendosur për këtë, me rastin të dhunës. Nuk e diskutoj me Osmanin, unë ju falenderoj se është bërë një protestë modern, po po themi që 77 ditë nuk duhet të ishin kaq zgjatë, duhet të zgjoheshin problemet. Gjithë faktorët e tjerë, duhet të zgjohet gjithë faktorët e tjerë për të mos e çuar nga fatet limite në fund të kalit. Edhe pastaj po të them, nuk i kam tek ju. Ne kemi negociata apo po jemi përballë gjithkohës me një arrogancë. Ju lutem, ja shumë bukur e thash një shprehje, natyrisht në studion e Zotit Malo, radhë dëgjohet, por do thosha unë, për ne që jemi jashtë të dy ose të treve, themi arroganca ndodh ke PS-ja, ke PD-ja dhe ke LSI-ja. Se do të fshihemi, nuk e kam bërë ju e një pjesë kontributore me ato mëra tuaja, por mos mbani tërë kusuret e një subjekti politik që ka patur ko pas kohë, ose nuk ka një për sosmëri, ju lute, për sosmëri, ka plot arsye për të thënë që qëndrimet e një grupimi ose të një grupimi tjetër në lidhje me disa probleme që i kanë ndihmuar, që i ndihmoni shqiptarët, apo përpikojnë ata, ka plot veprim arrogante, nuk e kam personale. Nuk është mirë, do më thënë që çështjet që të cilat janë, në temi përgjësi e majorancës, vadurojnë opozitës. Ne jemi në opozit, nuk kemi në pushtet. Nuk dikohet të opozit. Kështu që... Pritëm të vini në pushtet. Aktualisht jemi në opozit. Dhe për letemi çështjet të cilat nuk kanë lidhje me opozitën, sepse nuk është përgjegjëse, janë vendime që nuk i ka marrë opozita, apo përkundrazi, ajo ka dhënë kontributin e saj opozitar, nuk është shumë korrekte që të fajsojmë opozitën. Mendoj që kemi shumë një opozit model. Shikon të gjeshile në fundun e, ose Ja, bërë pyllën drejtë, atë që thosha unë, kush është? Se pari është njërë që të shikojmë një drejtë e shile, por ama duhet të them edhe këtë tjetërën. Për balë kemi një lider arrogant. Nuk e rëmë dëshim që kini një dhejtë për dhe një kunadhe. Kini kunadhe. Kemi një person i cili është në gjëndje që të sakrifikoj gjithë shka, vetëm e vetëm që të ri aty në atë karike në ku ajo është. Kështu që në këtë kuptim, në këtë kuptim, betejë është e vështirë, por ne jemi të vendosur. Unë s'kam që të më tjetër, sepse ka të shumë probleme, më kanë atumar dhe njerëzit. Edhi sot që edhi në duon të të përmendime dhe jo për posë drejtori, po ata njëse nga të timë tjetër nga përvoja të hidrua të këtyre të tjerë, ose të dërësot që të marë fund njëre mirë, dikush në thotë që kjo që dënë hajtë e thonë me një fëmijë të votosë sepse do të punësojnë, Unë e falenderoj dhe po ndaj, një gjë po themë, që edhe kur ishte PD-ja, edhe kur është PS-ja, për të qenë një drejtor, dy drejtora, tre drejtora, nuk është bërë alianca pjesë e kësaj, po e deklaroj, jo vetëm për ata, po edhe kë. Edhe nesër, nuk do të jem pjesë e administratës Eduardo Abazi në mënyrë kategorike, por personat të cilët do të jem pjesë e zgjidhjeve të problemeve që i bëjnë mirë komunitetit, pa tjetër do të kërkoj atë. Të ndërëve këtë shëpës, ne ishëm studio me deputet në Ardoj Radim, me cilën unë me beso se e thashë. Ate që kësha i denë, që në do kemë ka një dritë e shire, cila po do zhjetë sotë e nesë, do zhjetë në kavarë. Opozita është të vendosë. Kemi një, isha në studio me zotë e ndohar të abazë, i cili është pedagogë, është gjinjerë, është njeri që mua më përqen fjallë të tja, pa vërësit se shumë të leshikur se duan të prerë, që të jetë ande, ashtë të japo. Më mirë që në mozaik në politikë që kemi dhe partitë që dhe në atë mundinë. Falemderit që të qërë. I falemderit për tesë. Dëndëruar të qërë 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 të qërë